Hajde se ty po të prisja. Të pa njeri kur hyre apo jo? Bë, mazalla, pa në me më pa mu kush më njef mu më jau. Shumë mirë, shumë mirë. Tani më thuaj një çik ankesat e tua që ke kundrejt portokallisë t'i shënoj dhe t'i çoj lart te shefa. Jo se kam një ankesën kundrejt portokallisë. Po, që e thotë se portokallisë faleminderit më ka pret, më ka sajdis, pa më ka njel i çik hatri. A, të paska ngelur pak hatri, po ku të ka ngelur hatri, ku të ka shkelur, vazhdo. Po, më ka shkel keq fare, po të thomi si e të vi këtu ai derdimeni, dallkauku, delenxhiu, mos me njofsi. Një sekond, kush është ky tani se Shi si bas sikur s'kupton, nashti ti ke bo master për spiun apo një kurs tremujorsh? Se s'po të mur veshën tyne. Ai po më pra ish vllait tem. Jo more, pse vllai jot qenka maskara dallkauk, derdimen e Sa për derdimen, mos je vetina se ai nuk osht, po me thon drejtën ai ish si ajo e dhisë për të qenë, po Ta si herë të vijë ai këtu na ta pru, ta, ta sjellin këtu e në mos me më pyet mu fare. E po një minutë tani, një minutë, se nuk do të marrin gjithmonë mendimet vetëm ty tani. Ka dhe disa gjëra që i vendosin me kokën e tyre shefat, kupton ti tani? Po, po nuk e njohin kush është ai, më prani. Po lene se fajin e kom vetë se. Nuk më ngel pishman fare, vetë e kom fajin se i pata thonë një, s'më boj vlla, se s'du me kafshu vesh të qenit gjithë ditën. E, marr vesh. Pasi dashur një vlla që të kafshosh veshët vllait, e marr vesh. Jo, më jo, e desha më englendis me thënë drejtën. Po lene ai më doli zeher fare më jo. Sa rriksha me shoqnina për turizma me pi naj gotë, ai, ai e lesha me mshitide e në mona mua te. Ai në dimër nuk i qiste duart prej xhepi, se i mardhifshin. Në verë nuk i fuste se kishte vapë, ikën gjithë klientat. Shyqyr vlla i kom pasur. Po një sekond tani, një minutë, një minutë se nuk është ndonjë gjë e madhe kjo për të pasur hatërmbetje, të shkuar të harruar e të muhabeti. O, pa prit këtë tjetrën, të ikësha unë me pi me shoqnin. Ai, klub, në klub të më gjimu se e qote i ata. Si herës më kërkote mu me nej bibliotek, me nej ekspozit, me nej, me nej vend tjetër. O, se që është e vërteta në bibliotekë ndenjur më shumë se sa, e vërtetë është e vërtetë. Ja, më ja, ja, unë në fund kam pas fillu me nejtë më shumë në opera. O, po, Pra po, që ta dështi, si ai pa thonë Selvies, 10 vitet e para martesa ka për të duk paq me lule, me mona, me caraca, me pulastrena, me gjila deti. Masani çdo gjë do zhduket, e në ti ke për të njel veç me i gamori, tha. Gomare. Gamori isha unë me pra, more vesh ti. Ah, mora vesh, mora vesh. Po mirë, pse nuk i theti që ka thënë kështu e ashtu e Kush kështu? nuk i tha me? I the? I thash me? E di që e ndodhi. Qa ndodhi? Nuk më njeli hatri fare për dhomët që më thyvi. Jo, more, Pa, të pa, thyu pa, dhëmbët, më boni a? njerë me thonë drejtën se kisha frikë me shku këtë dentiste. Ah, e marr vesh, e marr vesh. Po mirë tani, si u ndat pastaj, qa ndodhi? Po më gjyq. Ha, jo, Jo, na more. zi për erë një vere. U e jeruzim për kaptina qingji, me thonë drejtën. Oh. I thash unë kaptinën teme, po e ndajmë gjës. Pa. A do me ti qitë trutën e ty, i thash? Jo, more. Por të mo qo, e ta kem bo pistil. Unë matu, a i bjerë mu. Unë matu, a i bjerë mu. E bona në lëmsh. Pa, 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 e marr vesh, e marr vesh, po me. Pasa ne përfundom gjykat. E në vje gjykat, si tha, ikë në mos ju shof më këtu, i tha. I tha ky ore, do e vazhdosh ti këtë zanot, apo do me myll gjykatën, si i ka hallit. E, po, Se që nga- dite që do vishin prapë në. E marr vesh, po që nga komplet i pandrejtshëm. Që ai. pyet me me tregu për atë, duhen 4 kilo ujë thahet për shtyma, E vërtet është e Ta vërtet, tregoj marrë. me nej klub për hec, e ne di që e du për te, Qa do? me gjet, kush e fot me fol keq për mu, mos do me më qitë psikopat me mërë pronën, kaq du për ti unë. Do ta zgjidhun atë, po të shkojmë tek gota atje që ta Hec, ma ta bëjmë pra, pa mos nerva. gjite Ta thatë, të thatë.